Ne do lidhemi tani drejt për drejt me Prishtinën, me Vikan Qorollin, me juristin e mirënjohur, për të folur pak për këtë situatë edhe në pikpamje ligjore shumë të çuditshme që është krijuar nga krerët e politikës Prishtinës. Zakonisht, politikanë shqiptarë kanë fantazi të shfrenuar që shpeshherë bëhet e vështirë të komentohet në pikpamjen juridike. Megjithatë, dje, Hashim Thaçi ka dhënë 48 orë kohë në formë ultimative Albin Kurtit që të sjellë emrin e mandatarit për kryeministër. Tani këto 48 orë nga i gjeti Hashim Thaçi. Mirëmëngjes zoti Vigan, mirë se erdhe në ABC në mëngjes. Mirëmëngjes zoti Demit, faleminderit shumë, shpresoj të jeni mirë. Atëherë sigurisht pajtohem me ju që sapo konstatua që është një fantazi për te çdo imagjinate njerëzore dhe zakonisht normat kushtetuese shëndrohen në një cirk dhe në një rreth vicios për cilat politikanët shpeshherë nuk mendojnë se konstitucioni i Republikës edhe mund të lëndohet dhe mund të shkojë edhe për te po themi imagjinatës tyre ashtu siç më prej konstatuat ju. Dje ishte një takim kryesisht politik i cili përkundër sfidave të cilat janë në raportet e tyre personale, Thaçi Kurti do duhet që institucionalisht ata të komunikojnë me vete dhe caktimi një afati ose një deadline prej 48 orësh është absolutisht jo kushtetues dhe imagjinatë shfrenuar e zotit Thaçi sepse nuk shkuan askund në kushtetut. Presidenti mund të japë afate të tilla dhe mund të kërcënoj se në rast se ju nuk e bini emrin për mandatar, unë mund të caktoj një anshëm dhe dhënshëm atë. Me shtetutën e Kosovës, me frymën e saj, por edhe me germën kushtetuese, të interpretuar saktësisht në vitin 2014 nga institucioni përkatësi saj, gjykata kushtetuese, thuhet që mënyrë eksplicite që i takon partisë fituese të zgjedhje ose koalicionit rreth partisë fituese që ti prezentoj shefit të shtetit emrin për mandatar dhe pasi ta merr letrën për cilëse shkresën zyrtare nga ana e partisë ose koalicionit, atër presidenti aktivizohet. Do me thënë, nuk është një operacion i një anshëm ky i presidentit Republikës, por është një operacion një sikur në vallën tango që duhen dy persona, duhen dy palë për të realizuar këtë detyrim kushtetues. Ndërsa, afati i vënë nga presidenti Republikës prej 28 orësh, mësë buti thënë është jo konvencional dhe mësë rëndi thënë është antikushtetues. Atëre, zoti Vigan, unë duhet të kuptoj dhe një gjëdë, sepse shkelja e regullave ligjësive me cilët funksionon Kosova, ka nisur me Albin Kurti, në? Dhe më tre herë ai refuzoi një takim me kryeministrin, me presidentin e Republikës. Dhe dije që Hashim Thaçi nuk e ftonte Albin Kurtin sepse e kishte për zemër, dihet se i kanë marrë dhënien. Po ai thoshte jo po kam punë, jo po s'kam punë, jo po kam kohë, jo po jam këtu, jo po s'jam aty. Më në fund ai shkoi ta takoj. Mbas tre herëve që refuzonte këtë lloj takimi. Dhe gjithë prisnin mandatimin. Tani na dolën edhe dy ditë plus, domethënë, duke sikur gjithë klasa politike është përfshirë në një hulli të shkeljes ligjit. Dhe lajmi i keq është që pikërisht vetvendosja e fillon kështu. Domethënë, forca jo konvencionale e skenës politike të shqiptarisë e fillon me një kompromis ku shkelet ligji. S'kam si të mos pajtohem me ju, Albin Kurti dhe vetë Lëvizja vetë vendosje janë në institucione jo konvencionale dhe kanë treguar këtë dhe nuk do mend që historia e tyre politike tregon jo konvencion në tyre të veprimit. Prandaj, negociatat ose të ashtu shuajturat konsultime me disë shefit shtetit dhe partisë cila ka dalë para janë të domosdoshme në mënyrë që të realizohet vullneti i zgjasve i përcaktuar me 6 tetor në zgjedhje. Me qenë se jemi 90 ditë nga dita zgjedhjeve, tendenca për të vonuar realizimin e vullnetit të popullit është histerike, është e pa zakont dhe është e çuditshme sepse lidhja demokratike e Kosovës e ka rritur stekën e saj në negociata. Dhe lëvizja vetë vendosje, nuk kemi këtu një raport midis engjëjve dhe djajve. Kemi një raport midis dy forcave politike të cilat po kërkojnë se cila hisën e tyre të pushtetit.
duke qenë se ato nuk po mund të bindin njëra tjetrën, se cila e ka më mirë, atër aktivizimi i Zotit Thaçi është, sepse deri tash Zotit Thaçi nga 6 tetori, deri ditën e djeshme, po thuaj se ka qenë inexistent, ka qenë një spektator në tribuna. Aktivizimi i djeshëm është i frikshëm, sepse ai është një politikan i cili është jashtëzakonisht dinamik. Ka tregu historia e ti politike se aktivizimi i ti në rëthanat caktume din të prodhoj edhe surpriza caktume. Për taktimi a fatit orë prej 48 orësh është i frekshëm sërse ai do të mund të bëj veprimet të cilat janë të amenduar apo theme qof nga bota analitike e jonja qof nga bota politike sërse ai do të detyrohet me një mënyrë që ta dështoj Zotin Kurti. Dhe pse ky fryma kushtetuese takon vetëm fituesit të zgjedhjeve, takon të taktoj mandatarit. Por, me qenë se lidha demokratike nuk po e jep pajtimin e saj për të hyrë në koalicion, për shkak se po ndihet e lënduar negociata, sepse nuk po e merr atë çka i takon asaj, atëherë në këtë situatë Zoti Demi unë e shoh më të mundshme zgjedhjet e reja se sa lidhen në një koalicion në midis Lidhjes Demokratike dhe Lëvizjes Vendvendosje, për shkak të shumë gjërave të cilat në një emision mëngjesin nuk mund t'i shpjegojmë dot, por edhe një ambicie të Zotit Mustafa për të bërë presidenti Republikës dhe së dyti për të restauruar një gabim të cilit ati ka kushtuar që dy palë zgjedhje, 2017-2019, Lidha Demokratike nuk doli e para, sepse kundërshtarët e saj politik e kanë akuzuar vazhdimisht që ishte po Lidha Demokratike e cila për Zotin Thaçi, armikun kryesor Lidhës Demokratike president. Në Zotin Thaçi është armiku politik edhe i Lidhës Demokratike për dhe i Lëvizjes Vendvendosje, në tash në një mënyrë që të dyja janë të tyruar të negocion, po themi, me armikun e saj. Ka një detaj tjetër që është po i rëndësishëm që stekën Lidha Demokratike e rriti tash për shkak se ajo uftua zyrtarisht nga ambasadori amerikan në Berlin, zoti Grenell, që është caktuar emisari drejt për drejt nga presidenti Trump për zgjidhjen e marrëveshjes Kosovë-Serbi dhe zyrtarët e saj senior u takuan në Berlin me zotin Grenell dhe aty siç duket ka kërkesa të reja të qeverisë amerikane për Lidhën Demokratike dhe kështu që Lidha Demokratike tash edhe më tepër e rriti hendekun kundrejt lëvizjes vetëvendosje. Prandaj, si konkluz, po e themi më të përafërta në sfond, derisa po flasim këtë mëngjes të bukur të 7 janarit me diell në Prishtinë për të më afër janë zgjedhjet se sa bashkëpunimi LKVV. Atëherë, ky është një parashikim mirëfilli politik, ndërsa në pikpamjen juridike, do ikin këto dy ditë, ka filluar pra të skadoj mandati dhe Albin Kurti do shfaqet prapë tek zyra e kryeministrit tani për të marrë mandatin për 15 ditë. Domthon, ideja është këto dy ditë nga dolën, pse duhen, kujt ju deshën. Dhe mbi gjitha pse duhet shkelet ligji për dy ditë, se nuk arrita kuptoj. Ai ka 15 ditë dispozicion, e formon qeverinë dhe pastaj mund të shkojë zgjedhjet para kohësh. Spari, ai është i pagatshëm Zoti Kurti, sepse nuk ka një marrëveshje politike e cila do ta bënte kryeministrat. Ati i duhet një partner i tjetër nga shumica shqiptare, sepse po themi, po e marrim si të mërqenë që pakicat jo shqiptare i ka tashmë on board me vete, edhepse nuk dihet nëse qëndron kjo me partinë serbe, me listën serbe. Por, afati vën 48 orë është jo kushtetues, sepse si pas asaj që njëhet një gjykimi në rastin Vlani, gjykatës kushtetuese, thëtë që presidenti duhet kërkoj nga partia fituese emrin. A e ka ftuar dje, por duhet kjo të bëhet keli në mënyrë shkresore. Nuk ka një shkres nga Zoti Kurti, drejtuar Zotit Thaçi që i mandatuar i Lëvizjes Vetëvendosje është kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje Zoti Kurti ose Filan Fisteku, kush do të qoftaj. Dhe të është i pa një dokumentim shkresor të tilë. Nuk është operacion i një anshëm. Zoti Thaçi nuk mund të ashes feta kompli para aktit krim dhe të thët, caktohet Albin Kurti mandatar i formimit qeveris, duhet lëshohet një dekret presidencial. Dhe kjo nuk mund të bëhet, dhe man, po them që nuk është një operacion individual, është operacion i dy anshëm.
është tango, absolutisht. Dhe, mi pra, po këtë e kuptoj. Nëse... Ajo gjë që unë nuk marr vesh është kjo. Kur kreu i shtetit e shkel ligjin në mënyrë kaq flagrante, si mund të shkoj sot një polic dhe të vendos gjob një makine që fjala vjen nuk respekton semaforin me gjelbër në Prishtinë? Domthonë jemi në një situatë, domthonë tani e shkel Hashim Thaçi, domthonë cilë llogari mund t'i kërkojmë dikujt tjetër atje që është më poshtë? Keli, mos të çuditni, sepse Ballkani, siç ka thënë Winston Churchill, prodhon më shumë histori se ç'mund të konsumoj këtë kampanjë e dytë botërore. Por e dini që Kosova ka prodhuar dy president jo kushtetues, të shpallur me vendim si president pa liçëm. Fatmir Sejdiu, Bexhet Pacolli janë shpallur president antikushtetues. Është shpallur zoti Isa Mustafa, kryetari i kuvendit jo kushtetues. Është shpallur kryepërgori i shtetit jo kushtetues në Kosovë. Dhe kështu që çudirat vazhdojnë dhe shkelja kushtetuese në Kosovë është një ciklon në vetë, është një histori në vetë dhe është botë juridike për cilën unë e kam shkruar në revistat tuaja. Por çka është e rëndësishme këtu të themi që tashti nëse unë ka një ide tjetër, ka për që nuk t'inglon si konspiracion, është real politik dhe zoti Thaçi ka tregu që është një politikan i jashtëzakonisht cinik në veprimet e tija, historinë e tij politike. Ai po dëshiron mbase ta dështoj zotin Kurti në mënyrë që raundin e dytë të bëj konsultime më të zgjeruara dhe ta tejkaloj Kurtin. Kjo është sfida e tij, që lidhet ndonjëherë edhe me dialogun me Serbinë, por edhe me gjykatën speciale, kur e dini që partitë dala nga ish ushtria shlirimtare e Kosovës janë më të rrezikuara me arrestime. Dhe i është jo popullore që pastaj i lihet patatja e nxehtë në dorë partive pacifike, si ku lidha demokratike, dhe ai mund të kërkoj një mandatar të ri për te zotit Kurti, sepse gjykata kushtetuese në jurisprudencën e saj 3 vitet e fundit nuk po deklarohet në ashtu quajtur atë pyetje kushtetuese nga presidenti i Republikës. Dhe tashmë ai ka një kazus në dorë. Dëmë të përdor diskrecionin në mënyrë abuzive, që të përcaktoj ndë një mandatar të ri për te i zotit Kurti. Po tash edhe zotit Kurti duke se është mbushur, po themi shah, dhe dhe të mbaj pezull dheri sa të abin, dhe të mbaj pezull Thaçin, dheri sa të abin Mustafën që mund të bashkëpunojnë. Dhe në këtë moment që përflasim, Mustafa është shumë larga rritjes së marveshjes me levizin vetëvendosit, sepse edhe dje në forumet e lidhës demokratike, zyrtar eksponent lartë të kësaj partie, u deklaruan hapur që janë kundër bashkëpunimit me vetëvendosin për arsye që ata vetëm ata i dinë. Atëherë, përshëndes, me që është kohë e bukur në Prishtinë, ka dalë dielli, uroj që Albin Kurti detektive mos t'i thonë gronin diell. Absolutisht, e shpresojmë që këtë diell t'i rrezoj mendjet e tyre minimalisht, por edhe t'i ndriçoj pse jo. Atëherë, përshëndetje për Tiranën dhe gjithë mirat. Tungë.